123. Maria bën kafe. Po kam mësuar diçka tjetër. 1 2 3 4 1 2 3 4 Maria shkon në teatr. Okej, përshëndesim gjithë ndjekësit që kam me emrin Maria. Faleminderit shumë që jeni në një tjetër takim të ditarit tim në YouTube, Olti Curi TV, është emri i kanalit tim, subscribe dhe faleminderit shumë për klikimet tuaja. Sot sigla duhet ishte Drenica lind veshtrima, ju i leni fëmijët e tima, është një kom që do liri dhe Kosova është Shqipëri. Pse? Sepse do të flasim për opinionistat. Më sa kemi 2 femra opinionista në Big Brother VIP Kosova dhe më duket se i kam zbuluar duke shkuar lart e poshtë në portale dhe më the të thash. Do të nisim me siglën dhe më pas me gjithë shka tjetër nga Bigu i Kosovës që pritet për të filluar dhe nga eksperienca personale e dis, aty është një festë e madhe sepse janë shumë të interesuar në Kosovë për këtë format. Nisim me siglën time, fukaresh për një emision modest. Mirë pra, mbërrin në edicionin e 4 Big Brother VIP Kosova, e cila ka nisur që i bie 4 vite më parë, ka qenë fitues Stresi, ka qenë fitues Driloni, ka qenë fitues një djalë me emrin Lumbardi. Ne jemi shumë të përfshirë sepse pjesa këtej e Shqipërisë e ka ndjekur dhe nga ana tjetër është komentuar jo sa Bigu i Shqipërisë, por është komentuar edhe në portale dhe në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, vjet ne patëm një ndërlidhje sepse një personazh shumë i dashur nga atje ka përceu në Bigun e Shqipërisë dhe po flasim për Gjestin, i cili aktualisht vazhdon pas tragjedisë që preku familjen e tij, humbjen e jetës së vllajt, vazhdon të qëndrojë në pej dhe është pranë familjes, janë rreth njëri tjetrit për të mundur të zbusin sa më shumë këtë dhimbje të madhe. Kështu mora informacion nga disa qytetar të pejës që më thanë që Gjesti ndodhet atje dhe janë të bashkuar rreth njëri tjetrit. Dua të përshëndes fort edhe t'i dërgoj të gjithë respektin tim edhe zemrën time asaj familje, edhe Gjestit i cili na zbaviti shumë për disa muaj gjithë shqiptarët dhe në Bigun e Kosovës dhe në Bigun e Shqipërisë. Por tani është momenti për të bërë gati vëmendjen për gjithë ata të cilët merren me blogeri, merren me portale, merren me rrjetet sociale dhe her pas here do japin rëndësi edhe Bigut të Kosovës. Bigu i Kosovës këtë vit sërish do të jetë në drejtimin e Laudina Mitaj dhe do të jetë në drejtimin e bashkëprezantueses Jonida Vokshi, të cilët kanë postuar dhe foto me njëri tjetrin dhe po bëhen gati. Prezantuesit e pjesën më të madhe njihen me skaletën, njihen me dinamikat, me të ftuarit, me tempin e spektaklit, sidomos nata e parë është shumë e rëndësishme sepse fillimi mbar është gjysma e punës. Por nga ana tjetër, ato do të merren shumë edhe me dukjen, me